Katër alpinistët e tjerë antarë të ekspeditës historike të gjashtë shqiptarëve që pushtuan për herë të parë majën më të lartë të botës Everestin, kanë mbërritur të mërkurën në mbrëmje në Tiranë. Pasardhës disa ditë më parë të Gjim Begejës dhe Mateo Begejës, mbrëmjen kthyrën në Adhe dhe Gjergj Bojaxhi, Fation Plaku, Erlin Rudo dhe Gerti Pishtari. Sipas drejtuesit të ekspeditës Gjergj Bojaxhi, kjo arritje u kushtohet të gjithë shqiptarëve. Unë personalisht këtë ngjitje kam dedikuar gjithë atyre shqiptarëve dhe shqiptareve që ndër dekada ja kanë kushtuar jetën dhe punën e tyre një Shqipëri më të mirë dhe një shoqëri më të mirë. Gjashtë alpinistët kuqezia dolën në orët e para të mëngjesit të 25 majit të ngjisnin me sukses 8848 metra të Everestit, duke shpalosur atje flamurin shqiptar pikërisht në vitin e 100 vjetorit të përvarësisë së Shqipërisë.